بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد سنت لازم لدينا الله سبحانه وتعالى دوتا مارمني آيات القرآن في سنك ذا دوت مندوهمي تنزيرم ديسا دوبي شي برمبان كفي على الله سبحانه وتعالى جيث موندو كيلوث الله سبحانه وتعالى شت المسيمي وتم بريأتورة i dëgjojnë fjalët mirë, po realisht nuk i zbatojnë ato në realitetin e tyre, në përditshmërinë e tyre. Por të jemi prej atyre, vëllezër, se siç e përshkruan Allahu në Kur'an, alladhina yattabi'una al-qawla, alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ata të cilët e dëgjojnë fjalën, pastaj e pasojnë atë që është më e mira. Po ti dëgjojmë këto dobi, këto këshilla, e pastaj ti praktikojmë në jetën tonë. Dalim, do thot, me dobi nga këto mezhlise me cilat ne duke e mësu fjallën e Allahot edhe fjallët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra zë thotë Allahu duke ju drejtuar besimtarve, ja e ju halledhina amenu gjitenibu këthiran min e dhanni in në ba'dha dhanni ith. Thotë o besimtar, shmanguni, më njanoni shumë prej dyshimeve, prej paragjykimeve, in në ba'dha dhanni ith, sepse më të vërtet disa prej tyre paragjykimeve, hamendësimeve, dyshimeve janë gjuna. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Mos e spiononi njëri tjetrin dhe mos e përgojoni njëri tjetrin. A yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. A mos po dëshiron ndonjë prej jush ta haj mishin e vllait vet të vdekur, gjë që ju sigurisht e urreni. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Dhe keni frikë Allahun, se më të vërtet Allahu është që e pranon shumë pendimin, dhe Allahu është shumë i mëshirshëm. Po vrem vëllezër në këtë ajet se Allahu subhanahu wa taala po na drejtohet neve si besimtar. Ja e juha alladhina amanu, o ju që keni besuar. Pse vëllezër kështu? Sepse pikrisht besimtarët janë ata që janë të gatshëm edhe janë të denjë me pranu urdhrin apo ndalesën e Allahu subhanahu wa taala. Pra Allahu po na drejtohet vëllezër në këtë thirrje, o ju që keni besuar ose o besimtar. Sepse imani jon, besimi jon, kërkon prej nesh që na mi u përgjigj thirrjes së Allahu subhanahu wa ta'ala, Zotit ton, krijuesit ton. Pra Allahu thot, ja ju helledhina amenu, o ju që keni besuar. Do thot, o ju që me zemra tuaja ju keni nënshtru Allahu subhanahu wa ta'ala, i keni besu Allahu dhe çdo gjë që vjen prej Allahut, edhe prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, keni besu në tauhidin e Allahut me gjitha llojet e ti, keni besu se Allahu subhanu wa ta'ala është ai i cili zbret ligje, i cili sjell obligime, sjell ndalesa. Pra ja, pra ky Zoti juaj madhështor, krijuesi juaj, ai i cili ju ka ju vendor, po ju urdhron, po ja drejton këtë thirrje, po ju urdhron me një urdhër të qartë, me një urdhër të drejtë për drejtë, në të cilin nuk ka asnjë paqartësi. Çfarë po thot Allahu? Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Largohuni, menjanoni shumë dyshime, paragjykime, hamendësime. Kjo është urdhër vëllazër prej Allahut subhanahu wa taala, dhe do thotë kemi obligim. Përderisa është urdhër dhe nuk ka diçka që është vendos nga qenurit urdhër, atëherë është obligim. Edhe duhet largohemi nga gjanat e tilla. Do thot, nuk na lejohet vëllezër neve se besimtar që ta lirojmë mendjen tonë ashtu siç na teket neve, edhe të mbajmë mendimet këshia paragjykime për vëllezrit musliman ashtu siç ti dikton ty don mendja jote, cilës ja ke lëshu frerat edhe nuk i ke vënë kufi, duke mendu keq për vëllezrit e tu musliman. Ose pra Allahu këtu subhanahu wa taala po na urdhëron vëllezër, që do thotë edhe po na ndalon që të kemi kujdes se çfarë po mendojmë, çfarë pa paragjykojmë, po paragjykojmë lidhje me vëllezrit tan musliman. Andaj çka kuptohet vetvetiu në anën tjetër nga kjo urdhër i Allahut apo nga kjo ndalesë e Allahut, vëllezër, është se ne duhet kemi mendim të mirë për musliman. Parimisht kështu. Parimisht. Do të kish mendim të mirë për vëllahun tan musliman. Ndërsa sa i përket paragjykimeve, hamendësimeve të rrejshme, mendimeve të këqija, këto duhet të menjanohen, vëllazër, edhe të largohen nga ne.
Por ashtu vëzër, si pas disa djetarëve thonë se këtu Allahu subhanu wa ta'ala po në ndalon nga ato mendime apo parajykime karshi tjerëve muslimanve, pra cilat nuk janë të bazume mbi argumente, mbi parimet sakta, edhe vinë pa kur far arsye, pa kur far nevoje. E kjo vëzër është gjuna. Allahu po i qunë ithëm, po i qunë gjuna. Për dërisa është gjuna, atër dije se kime dhanë logari para Allahut për to, edhe ndodhë që nëse Allahu nuk të falë, kome ndëshku për to. Inë në ba'a dhe dhani ithëm, kështu po i qunë Allahu dhe dhëtë se janë pra gjuna. Pra dhe që ka gjunahu, është ajo që në gjuhë në arabe qëtë el ithëm, pra që pas vete sjelë logari. Kime dhanë përgjërsi për ata. Kome të marë Allahu në pyjtje edhe në logari. Edhe ka pasoja pra. Mundet marë pas taj dënimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Do të ti e meriton dënimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Qëfa ndohet dhezër pëse për në ndalon Allahu nga parajykimin, nga hamensimet, mendimet e këshia pa bazë kundër vëzërve tonë musliman, sepse kjo të shonë drejt një deret, të hap një deret tjetër të keqet të shërrit, a jërë spionimi. Pa dhe njëri u i cili parajykon tjerë, edhe ka mendimet këshia për tjetë, fillon kjo e nëzit, edhe fillon pas taj që ka me i spionu tjerë, me i hulumtu të metat, avretet e tyne. Pse? Se para prakisht ka majtë mendim të keqë për ta. Për të arsye, me njëherë shikone se e ndërlidhë Allahu sa bukur thot, wala të gjessesu. Dhe mos e spionon i njani tjetën. Mos e spionon. Sepse ti si musliman do thot priteje, kërkohet që ti, me gjiku për vlahën ton musliman, si pas asaj që aj ty të shfaq në anën e ti të jashtme. Ndërsa zemrën e ti, shpirtin e ti, këta e alen Allahu subhanu wa ta'la. Aj e gjikon për to. Aj e merë logari për to. Sepse na nuk e dim dhe zhfar ma njeri në zemrën e ti. Ato e dim vetëm Allahu. Apo për shalën kohët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është ditë ma anë shpaljes. Shqishë thot Omeri radiallahan, kurse masi thot është ndërprej shpalja, na ju gjykojmë ashtu që si pas asaj që ju shfaqni. Pra shfaq mirë, do të më mbajt mendim mirë për vlanë të anë musliman. Shfaq keq, atër është tjetër mesele. Pasaj për thot vëzër Allahu, wala yaghtab ba'dukum ba'da, dhe mos e përgojoni njëri tjetrin. Shkon e çfarë edukata madhështore vëllezër, me cilat po na edukon Allahu subhanahu wa ta'ala. Po na edukon neve si besimtar. Që të mos bim to gjana të këqija. Sepse personi i cili mban mendim të keq për njerëzit, pastaj fillon edhe i hulumton të metat e njerëzve, i spionon ata, i lyp se ku i ka, i hulumton gabimet e tyre, ato rshitjet e tyre. Atër cila është gjendja e këtij ky njeri vëllezër, kome e liru gjuhën pastaj, kome fol për ta. Për të metat e tyre, mangësitë e tyre, do thotë kome i përgoju. Kome e cenu nderin e tyre. Kome e shkel nderin e tyre, ju flet prapa shpine. Çka është realiteti vëllezër i gibetit? El ghibe, kur e kanë pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam çfarë është gibeti? Çfarë është përgojimi? Ka thënë dhikruke e khaka bima yakrah. Ta përmendësh për vllahun tënd kur do thot ai nuk është prezent. Tja përmendësh vllahut tënd ato gjëra cilat ai i urren. Nuk ka qef që ti më ja përmend ato gjëra. Është vetë vëzër ghibe, që do thot nga jo prezenca, jo prania, për shkak se njeri i cili e përgojon tjetrin i flet prapa shpinë vëllazër. E kjo është nuk është burrni. Nuk është burrni. Me fol për tjetrin mbrapa shpinës, me gjana që ata sikur ai ti dëgjonte, do ta piklonin, do ta zemronin. Kjo është vëllazër gibet. Shta sahabet ku e kanë pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka thënë ara'aita in kana fi akhi ma aqul. Çfarë mendon se nëse vllai im ka ata për cilën për nime, ata për cilën un po flas? Ka thënë in kana fihi ma taqul faqad ightabta. Nëse ka, është ashtu që është po thu, prapë ke përgoju. Wa fa in lam yakun fihi faqad bahat. Nëse Allahu na ruaj. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse nuk e ka ata për cilën jeti duke fol, atëherë ke shpif për to. Atëherë ke shpif për to. Kjo është më e rëndë. Gibeti vëllezër pra ashtu mund të ndodhë me shprehje me fjalë, kur ti flet për tjetrin mbrapa shpinës tij kur ai nuk është prezant. E si shtam kjo është paburni vëllezër. Është një sjellje në veti shumë e keqe, që e ul
atë burni në njeriut, pse sepse, si kur tishte aj prezent, mon, mund të ambron të vetën e ti për këto akuza që ti flet për to. Dërsa ti e ke gjetë kur aj nuk është prezent, edhe pasaj po enzera ta që e ki në barkun tënë, në brendësin tënë, edhe po e shfaq para njerëzve. Kjo nuk është në regullë. Pra mundet me ndohë dhe zërshka me të shprehur me fol, me fjal, apo mundesh me përgoju tjetrin edhe me shenja, duke bo shenja, duke imitu. Qof në lvizjet e ti, qof dhe me thanë, gjana që ajo i ka, që i ka në vetën e ti, veprimet që ajo i bën për dëshmëri, gjitha këto vëllezër i përfshin gibeti, si që ta marim e vonë. Shkone vëllezër pastaj Allahu subhanahu wa taala, se si, po na iriton qashtin e gibetit, i famirë me thanë po ta gërdit qashtin e gibetit, po na tregon se sa e shëmtume është, qëfar gjendje e keqë është, Thot, e ju hibbu ahadukum e ja kula lahme e khihi mejten fekerihtumu. A mos dëshiron do njërë nga jush të haj mishin e vlajt e vet të vdekur. Gjë që ju e ureni fekerihtumu. Shkone që fa shambulli madhështor ka sjell Allahu subhanahu wa ta'ala. Kush është taj vlezër i cili don i pëlqen me e hangër mishin e vlajt vet. E jo vetëm kaqë. Jo vetëm mishin e vllaut, mirë po mishin e vllaut vetë që është gjenaze, i shtrim para ti. Edhe ai shikone, i shtrim para ti, fillon edhe ja han mishin ashtu. Kjo vëllazër padyshim që vetëm me përmend shtu mishin e vllaut ton, kjo kish me mjaftu që me të largu nga kjo, kjo veprim i shëmtum nga gibeti. Edhe me tregu se sa vepër e shëmtume është. Është diçka që nuk e pranon logjika shëndosh në natyrshmëria e njerit. E lëre me, po e përmend Allahu që është ka kufom gjenaze para teje, edhe ti po fillon me hangër pri kufom e stivlet. Pra që e vlezër vdhejmë se ajetet e Kur'anit, libri Allahot, pra subhanu wa ta'ala, hadithet e shumë të atë pejgamberi sallallahu alisa, pashtu në të shmeria, mendja e shëndosh, gjitha këto vlezër janë tila që në ndalojnë nga një veprim i tili ullt. është diçka që, është e pranume të këtë gjithë vëzër se gibeti përgojimi është një vepër shumë e shëmtume. Me gjithat, Allahu na ruajt, me gjithat, vrejmë se njerëzit binë to shumë. Dikush ma shumë e dikush ma pak. Gati kur kush nuk shpëton vëzër nga gibeti. Me përjashtim të atyre që i ka ruajt Allahu subhanahu wa ta'ala. Vetëm ata ruhen nga gibeti. Vetëm atyre që Allahu ju jep sukses edhe i shpëton. Disa njerëz dhe gibetin, a dini se e shuin fakihetul mejalis. Ajo ëmbëlsira e mejliseve. Ëmbëlsira e mejliseve. Do të ajo që i ëmbëlson ndajat e njerëzve. Ka njerëz Allahu na ruaj që ndoshta nuk ju rrihet në për mejlise pa e marr për gojën dikon, pa fol për dikon. Ju duket ndaja se monotone. Pa fillu me e ba gibet dikon. Sikur nuk ka shije. Do dhe pse se gjenjë knaqësi vëllezër. Gjenjë lezet në një veprim tilë Allahu na ruajt. E cili qenë ka realiteti tyre po dhëtë Allahu sikur me e hangër mishin e vllau tën të vdekur Allahu na ruajt. O shkonë vëllezër. E khihi po dhëtë vllau ti për me të asjenë dërmen vëllezër se aje është vllai jot, është vllai jot musliman. Duhet me pas kujdes, është pjesë e jotja. Në ngjarin se që dini kure kanë akuzu gru në pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Aishën radhiyallahu anha me zina Allahu na ruaj. Allahu ka zbrit disa ajete për me i qortu besimtarët cilët kanë ra në këtë fitne, duke i dëgju pro lajmet e rrejshme cilët i kanë përhap munafikët dyftyrshët Medine. Shkone se thot Allah si i ka eduku vëzër sahabi thot Lawla idh se mi'tumuhu dhanna l'mu'minuna wal'mu'minatu bi anfusihim khajra wa kalu hadha ifkum mubin. Përse thot kur ju e dëgjuat atë pra shpifjen për Aishën radiallahan nuk menduat do në besimtarët edhe besimtarët nuk menduan për vetën e tyre mirë. Shikone, nuk menduan për vetën e tyre mirë. Wa kalu hadha ifkun mubin, dhe të thonin se kjo është një shpifje e qartë.
Shkonda dhe këtu Allah po thot për veten e tyre. Brezat e partë islamit dhe kërë kanë shpjegu këtë ajet, kanë thanë që qa do të pse ka përmend Allahu me mendu, ajo shpifja o kanë për Aishën, këtu Allahu po na urdhan që me mendu për veten tonë e mirë, për veten tonë e mirë. Thonë që lime është që ti mi u këthy vetës tane. Edhe me thanë, si kur unë të isha në vend të ti, a do të bëja atë veprim? Si kur unë të isha në vend të ti, a do të bëja atë veprim? Nëse përgjigja thonë është jo, atër thuj, fe edhe vla jam ashtu pra nuk do të bënd të atë veprim të ti. Si që transmitohet dhe nga Ebu Ejub el Ansari, radiallahu anë, kur gruja ti e ka pytë, lidhur me këtë shpifje që e kanë bërë Aishës radiallahu anha, i ka thonë, e ma belëga ke ma kile fi Aishë, a nuk të kanë ardhë lajmet se qëfar po flitet për Aishën radiallahu anha, shkone si i ka thonë kësë sahabi, i ka thonë, le u kunti me kane ha, hel të faalin e dhali, si kur të ishë në vend saj, a du të bëjë atë veprim, a ju ka thonë asë si. Pasaj kjo i ka thonë, ve le u kuntu me kane safuan, lem e faal dhali. Edhe unë, si burë, të ishë në vend të ati, ma shkullit sahabis tjetër që po e akuzojnë, lidhën me Aishën dhe të asu nuk do të bëjë një veprim të tilë. Pasaj i tha, wa wallahi inna Aisha të khejru mink, pasha Allahun Aisha është ma e mirë se ti, wa inna Safuan e khejru mink, e Safuan është ma e mirë se unë. Shkon dhe të si e kanë kuptu si duhet mesajin e Allahu subhanu wa ta'ala, edhe si e kanë apliku me njëherë në vetën e vetës. Qëllimi i dytë lezër, dhanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khejra, besimtarët dhe besimtarët të mendonin për vetën e tyre mirë, shpjegimi apo interpretimi i dytë i kësaj fjale kanë thënë bi anfusihim me vetën e tyre, shikoni me vetën e tyre dietar kanë thënë me vëllezërit e tyre. Pse i ka thujt Allahu vëllezërit e tyre si me kanë pjesë e jotja? Ka thënë sepse muslimanët, të cilët i bashkon një fe, një millet, janë sikur një shpirt i vetëm. Allazër Allahu në një ajet tjetër Kurani thotë wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Mos e hani pasurin tuaj mes jush pa të drejt. Pasurin tuaj, shikone, pasurin do të thot e vëllezërve tu musliman, mirë për e ka qujtë Allah pasurin tane, me të regu se musliman vëllezër janë si kur të ishin një trup i vetëm, si shka të regu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala po thot e yuhibbu ahadukum e ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu. A mos po dëshironi ta hani, a mos po ju pëlqen ta hani mishin e vllahut tuaj të vdekur. Pra po të thot Allahu, ky është vllahu yt musliman, si po e merr guximin që ti më e bë këtë veprim me përgoju, me hangër mishin e tij duke qenë ai kufom, po e bën ti si musliman një veprim kaq të shëmtuar. Ajo është i shtrirë, shikone si gjenaze para teje, edhe nuk mundet me mbrojt vetën, si shtash atjen fillim dersit, po fletë të i prapa shpinës tina, ajo nuk mundet me mbrojt, edhe kështu. Shkone sa bukur që fa shembul i ka sjell Allah. Sigur të ishte i shtrirë kufon para teje, edhe ti tash po e rotulon, edhe po e hanë mishin e ti, ndërko që ajo nuk mundet me mbrojt vetën, apo një grupi njerëzve para mendone një mba rrëth tina, edhe po fillojnë, po ja hajnë mishin. Ndërko që ajë nuk mundet me embrojt vetën. Kështu vlezër është gibeti. Kjo është gibeti. Për këtë arsye vlezër gibeti është gjunah i madhë. është gjunah i madhë. Këta duhet me kuptu. Ashtu si që është gjunah me vjedhë. Ashtu si që është gjunah me rajtë. Me bazë ullumë. Mos mu falë. Me pi alkohol. Po ashtu është gjunah i madhë vlezër dhe gibeti. është prej gjunahave të mëdha. I cili ti prish punë të mira. Ti shkatron punë të mira. Allah vëdhët fekerih të mu, pa dyshim që ju e oreni një gjëtë të tilë, pa dyshim dhe zërpra, kush është ai cili e pranon që i kështu me vepru me vlanë e vetë musliman, me hangër kufomen e ti, me hangër mishin kufomës e ti. E si ka mësi pasaj dhe zërë që kjo vepër e shëmtume të jetë prezente në përmejlise tona, Allahu në rujnë. Pra zërpra, Allahu përna e gërdit një veprim të tilë, edhe përna të regon se është sikur ku njeri e hanë pra kufomen e vllahut të vetë musliman. Shkon Lazari Ibn Kaimi, rahimahullah, për më ndërdit me këta që thamë me kufomen e vllahut të vetë musliman edhe se gibeti është i tilë, thot
njerëzit thot zakonisht thot në farë mënyrë refuzojnë edhe ndihen ndihen një farë lloj neverie, me thanë ose gërdije, me nejt, me një dhomë ko është kufoma. Para mendonë, dhomë, me një dhomë të shtëpijës, është një kufomë, edhe për shambull ti duhet me nejt aty me to, ose edhe me kalu natën aty me flejt. Thët njerëzit zakonisht nuk njihen rahat nga ky veprim, edhe ndodhë që gjatë natës ndoshta qka i del gjumi disa herë, nuk njihet rahat, se mos po e bëna i në elvizë, apo, edhe pse e din që a është i vdekun, edhe nuk ka kur gjë priti doma së një dobi, mirë po ashtu është, dhe më tha natyre në njërit është që nuk ndihet rahat. E si është punë, edhe dhe shikone, ti tash e ki ku fomën e vlau ton, para vetës, edhe po, fillon, jo, do të thot me, diçka mi ba, mirë po qka me e konsumu, me gojën tane, me dhëmë të tu, me gjuën tane, mishin e vlau ton, musliman e Allahun arë. Pa të shumë vlezër, si që tam, kjo është diçka që e refuzon, në të shmeria e pasër e muslimanit, e refuzon mendja shëndosh, e refuzon burnia, e lërë me mësflasin për argumentet fetare. Pasaj për dhëtë Allahu, vëtë të kullah, kini frikë Allahun, kini frikë Allahun, do dhëtë mëzbani veprime tila, vendlasni mes juve dhe mes dënimit Allahun buroj, duke i kry obligimet, duke e lërgu prej harameve, në mesin e harameve të mdhaja, është edhe gibeti. Se dhe zërse, po na kujton Allahu se duhet me pas frika ta, sepse frika prej Allahut, tuta prej Allahut është aja cila ty nuk lën me i bave prime tila me i përgoju vlezër njerëzit. Kur i tut është Allahu subhanu wa ta'ala, i tut është dënimit Allahu subhanu wa ta'ala, atër pa dyshim që kime e frenu gjuhën tane, nuk kime fol keq për vlezër të tu musliman. Nuk kime i përgoju vlezër të tu musliman. Ka vlezër njerëzit që i shehën e për mezhlise, Allahu na ruaj, do thot, më një herë si të futen në përmezhlise, fillojnë filani kështu, filani kështu, filani kështu. Nuk lën njeri pa e marrë në përgojë. Allahu vëllazën Kur'an na çerton edhe me një çertim tjetër dhe thot, dhe na kërson, "Wailun likulli humazatil lumaza." Mirë për çdo njeri që është humaze. Çfarë është humaze? Është personi i cili vazhdimisht në mënyrë të pandërprerë, edhe shpesh i akuzon njerëzit edhe i përgojon njerëzit. Edhe flet prapa shpinës e tyre. Lumeze, do të është personi i cili i përqesh edhe i tal ata. Allahu po thotë, wejlun le, wejlun li kulli humezetin, mjerë për to. Mjerë për to do të thotë se çfarë dënimi e pret, kur del para Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa vlezër është person i cili është i kërsnum me dënimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. E kush është ai që po thotë mjerë për to, pa dëshim është Allahu pra Zotë jonë. Shkone dhe nëse një person, prej personave me pozitë madhe, njëtën e kësaj bote, edhe i cili është i tilë që kur kërsnon diçka, e realizon kërsnimin e ti, qëfar menoni se kur një person i tilë, do thoshte që kush do që i përgojon njerëzit në përmezhlise, kush do që tal i përqesh ata, unë e kom e denu, unë e kom e burgos, unë e kom e bak, shtu a shtu mito, qëfar do ndodhë të mesin e njerëzit? Do të ruheshin nga përgojimi, do të largoheshin tërësisht nga përgojimi. Edhe njeri para se me folë dhe zërë, do të mendon të mirë se qëfar po qëtë prej gojës tina. Qëfar po fletë lidhur me vëzërit e ti musliman. E si është puna dhe zërë këtu këj urdhër, po vjen prej Allahut, prej Zotit ton, kryusit ton. Edhe prapë vrejmë se njerëzit të regohën të tilë që e lirojnë gjuhën për vëzërit e tyre musliman Allahunër. Me aq me te për vëzër, kur fillojnë edhe flasin për njerëzit e dijes, për dietarët, për njerëz që kanë veprat mira madhështore, edhe fillojnë flasin kundër tyre me qëllim që me e ullë pozitën e tyre, edhe me i rëzu ato si figura që janë në umetin islam, që njerëzit i pasojnë, edhe e marrin fen për i tyre Allahunar. Kërë vëzër përgaditje shumë e keqe për botën tjetër, Allahunaru. Përgatitje shumë e keqe, për cilën mundet me të ardë dënimin këtë botë, e pashtë edhe në botën tjetër, Allahun arë. Ta dhe zërë në dërësin e kalum, nëse e kujtohet e mborën fjallën në Allahot, wala taqfu ma lejse leke bihi ilm, mos shka pas gjanave për cilat nuk e djeni, inne sem'a wal basara wal fuade, kullu ulai ke kana anhu mes'ula, sepse dëgjimi jëtë, shikimi jëtë, zemëra jëtë, për gjitha këto ki me dhanë logari për Allahun, subhanahu wa ta'ala, dhe thot, gjdo gjë komu pyt për ty, shikimi ëtë qëfar ke
syri yt ka me dëshmu çfarë ke pa në botën e kësaj bote, veshë yt çfarë ke dëgju, gjymtyrët e tua e po ashtu edhe gjuha, gjuha ka me dëshmu. E po ashtu si pas interpretimit tjetër e kemi përmend vëzër që ti kime dhanë përgjegjësi për to, do thot kime marë në logari, çfarë ke shiku, çfarë ke dëgju edhe çfarë ke fol. Andaj vëzër, nëse dëshirojmë t'jemi korekt, t'jemi ashtu si gjduhet në të folurit ton, atëherë duhet vëzër me i sjellë ndërmend këto kuptive madhështore para se të flasim lidhur me vëzërit ton musliman. Pasi që thamë duhet me e ditë se gibeti, përgojimi është haram, duhet ta me e kuptu mirë, me ngulit mendje tona, edhe është prej gjunaheve të mëdhaja vëzër. Me gjitha të sistem prapë vrejmë njerëz që edhe prej atyre që do thot nanën e tyre tjeshme duke se janë të kapur shumë për fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk e ruin gjuhën e tyre nga gibeti edhe nga bartja fjalëve Allahunare. Dhe gibeti si shtam bat shumë njëra, mundet me kanë njërë të drejt për drejt, mundet me kanë njërë indirekte, mundet me kanë në përmjet veprimeve, e kështu më ranë në për shenjave, ishareteve, imitimeve. Gjitha këto përfshijen të gibeti. Shkonë dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kalu pra në dy varëve, edhe ju ka tregu shokëve të ka thonë inna humale ju adheban, ka thonë këta dy që janë këto dy varë janë duke u dënu, wa ma ju adhebani fi kebir, edhe nuk janë duke u dënu për diçka shumë të madhe si pas tyre. Emma ahaduhuma fa kana yamshi bin namim, thot i pari, thot për tyre thot ka ec mesin e njerëzve duke bart fjalë. Tjetri nuk është rujt për atyre spërthkatjeve të urinës, tjetri thot wa kana al-akharu yamshi bin namim, kurse tjetri ka bajt fjalë mes njerëzve. Edhe bartja fjalëve dhe mes njerëzve është lloj gibeti. Pse edhe kjo flitet prapa shpinës së njerëzve. Ot kur njani bart fjalë për tjetrit edhe ja kallzon tjetrit çka ka thënë filani për ty që më nxit armiqsi edhe urrëti. Kjo është gibet edhe shtesë vëzë. Është rreziku i saj është hala më i madh. Thotë se selefi kanë thënë që njeriu i cili bart fjalë mes njerëzve thotë e prish për një çast atë që magjistari sihirbazi nuk mundet më e prish për një vjet. Kjo është rreziku i fjalëve vëzë që ne i qesim nga goja. Shkon ngjarja tjetër vëzë që na tregon shëmtin e gibetit, përgojimit. Është ngjarja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me Aishën radhiyallahu anha, kur Aisha ka xhelozu lidhur me gruan tjetër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Safia radhiyallahu anha, i ka thënë hasbuka min as-safiyati kadha, kadha wa kadha. Ka thënë se ti po e përmend Safien, ka thënë gruan tanë, mirë po tjetër, mirë po mjafton që thonë ajo është kadha wa kadha. U përmend disa transmitime, ka thënë është e shkurt. Shkon vëzër, është e shkurt, shtatë shkurt. E ka trupin e shkurt. Çai ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë laqad qulti kalimatan law muzijat bima'i al-bahri la mazajathu. E ka thënë një fjalë e cila sikur të hidhej në ujin e detit, para mendonë, në ujin e detit do ta trazonte detin. Do ta prishte ujin e detit. Uji i detit, vëzër, ujë oceanit, çfarë sasije të madhe ka, nuk mundet kurrë me ndryshu, me shëndrun të papastër, mirë po pas ka diçka që mundet me e trazu edhe me e ba, me e prish, me aprish aromën, me aprish shijen, aje qenë ka vlezër gibeti. Nëse një fjale gibetit që te e fletë për dikon, e gjunë në ujë detit po e prishka ujën e detit, si shpo thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shtalëzër imam Nevevi, rahimahullah, kër e ka tregu këtë hadith, ka thënë hadha alhadithu min a'zami az-zawajir 'ani al-ghiba wa a'zamiha. Ky hadith është prej haditheve që më shumë ti e frenoi njërin edhe e kërcënoi njërin që mos merr gibet vetë. Dhe nuk e di thotë se në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ti e transmetuar diçka sikur ky hadith i cili e çorton gibetin kaq shumë. Po thotë pra Allahu në Kur'an po thotë që gibeti është sikur me hangër mishin e vllaut ton të vdekur. E këtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thotë se gibeti është që nëse do të hidhej në deti do ta trazonte ujin e detit. Çfarë fjale ka thënë Aisha vëllazër? E shkurt ka thënë për gruan tjetër të pejgamberit sallallahu. Edhe këtë fjale ka konsideruar si krim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E si është puna vëllazër kur njëri shpif për tjerët Allahun arrin. Kur njëri paraqjikon tjerët edhe marr mendim të keq për ta, e cenon nderin e tyre, i përshkruan me përshkrime cilat i lëndojnë se tepër me ata.
pa më pasysh a e bën këto në për mezhlise, pa më pasysh a e bën kur është vetëm duke nejt me dikon tjetër, pa më pasysh a e bën duke shkruan rrjetet sociale, siç është për hap tash, fatkesish përveç atyre që i kam shiru Allahu subhanahu wa ta'ala. Vazhdo, personi i cili merret me gibet, personi i cili bart fjalë mes njerëzve, ky njeri i vëllezër është pa ushtari i shejtanit tokë. Allahu thot wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlik, kur tregon bisedën që e ka bërë me shejtanin, Allahu ja ka jep këtë mundësi shejtanit, edhe i ka thënë joshi ata njerëzit me kalorsinë edhe këmbësorinë tane, me ushtarët e tu. Ibn Kaimi vëllezër thot kullu mashin fi masakhit masakhitillahi fa huwa min rajli. Çdo person i cili nxiton edhe vrapon ec drejgjonave që e hidhrojnë Allahun subhanahu wa taala, ky person thot është prej ushtarëve të shejtanit. Kur ti ec pra drejgjonave që e hidhrojnë Allahun, e pason ato që ta dikton ty shejtani, vezveset e tij, joshjet e tij, shpirti yt që nxit për keq, dije se e bë ushtar i shejtanit. Andaj vëllazër, na duhet me eduku me këto fjalë që po i dëgjojmë, edhe me njeri me i ba ato logaritë vëllazër para se tjetë te përvonë, me shiku se për ku je nisë, ka po shkon, cilat janë punët e tua, me çfarë do të takosh nesër Allahun kur dilç para ti, çfarë ke përgatit për takimin me Allahun subhanahu wa ta'ala. Kështu duhet vëllazër me e marrë logari vetën, duhet me e qortu vetën, duhet me i kujtu gjunahet e tua, shkujdesin e tanë në raport me Allahun subhanahu wa ta'ala. Vetëm në këtë mënyrë vëllazër vjen çka përmirësimi. Ta këshillojmë veten tonë vëllazër. Patyshim se secili prej nesh kemi shkujdesje, kemi do të thotë gjunahe. Nuk ka njeri pa gjunahe. Mirpo duhet vëllazër me rikujtu vetit vazhdimisht, edhe me marrë veten llogari në mënyrë që mos me vazhdu në atë gjendje. Mos me nxitu drejt këtyre gjunaheve shkatërruese, siç është gibeti. Se si që morëm është për gjunaheve vëllezër të mëdhaja. Shkon vëllezër, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë bashk cenimin e nderit muslimanit me vrasjen edhe me uzurpimin e pasurisë tina. Siç ka thënë në tubimin më të madh muslimanëve, do të thonë ditën më madhështore që është dita Arafatit, në muajin e shenjt Dhulhijhes, para 100.000 sahabive, ka thënë inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum, jeta juaj, pasuria juaj, nderi juaj janë haram për juve, do thot nuk guxoni me cenu jetën e tjetrit, pasurinë e tjetrit edhe nderin e tjetrit. Triat i ka bërë bashkë vëllezër pejgamberin. Kush është ai që ty po ta jep lirinë që ti më than mirë, unë nuk po e vraj muslimanin, nuk më e marr pasurinë, mirë po e bëj gibet. Nuk lejo vëllezër. Nuk i ka përjashtu këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, triat i ka bërë bashk. Hadithin tjetër vetë që transmeton Abu Berza radhiyallahu anhu thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, ju ka drejtu munafikëve vëllezër. Shikone, gibeti pra nuk është cilësi siç thash e burrit musliman që ka burrni, mirë po cilësi e dyftyrshave. Ka thënë ya ma'shara man amana bi lisanihi wa lam yadkhul al iman qalbuhu. Ka drejtu munafikëve, ka thënë o ju që keni besu vetëm me gjuhë, e imani halanu kjo ka dëpërtu në zemër, la të gëtabu lë muslimin, mos i përgojoni muslimanet, wa la të tebi u avratim, dhe mos u mundoni të zbuloni ato të metat avretet e muslimanve, mangësit e tyre, fa innehu men i teba avratihim, jetë ba'u Allahu avrate, sepse kush vepron ashtu, atër Allahu me vepru me ta ashtu, wa men jetë tebi illahu avratahu, jafdahu fi bejti, e kujdo që Allahu do të thotë, vepron me ta ashtu si qaj vepron me muslimanet, thot jefdahu fi bejti, Allahu ka me ba hor atë njeri edhe nëse është brenda në shpinë e tina. Shkon që farë kërsnimi, Allahu ka me të ba hor edhe nëse e brenda katër mureve, ka me të demasku, ka me të zbulu qashtë e jote se kush jeti në vërtet. Pazër, kjo është njeri mundet mjë dohë, si qash njeri mundet mu mashtru knaqët, njën knaqësi duke i përgoju tjertë. Mirë po është në botën tjetër kime pas, edhe në kitë botë, mirë po në botën tjetër kime pas përfundim të keshë Allahun orë. Edhe qenke i kërsnum, se Allahu komet demasku edhe komet bëhor, para njerëzve, për shkak të këti veprimit shëmtum që ti e ke bë. Dërsa sot dhe zërshikone, si shtam me përjashtim të atyre që i kam shiru Allahu subhanu wa ta'ala,
vrejmë se muslimanët hynë për haramet qarta, vëllezër. Hynë haramet qarta edhe mundohen me i vesh me petkun e gjanave se kinë se jenë halal. Edhe me to pastaj debaton me ty, polemizon me ty se kinë se e ka të lejume me bani veprim t'ilë. Kjo, vëllezër, është fatkeqësia. Kjo është e keqja e madhe. Kemi, vëllezër, musliman që e ban halal marrjen e kamatës, vëllezër. E kur e këshillon se është haram, edhe nuk ban, është luft ndaj Allahu subhanahu wa taala, luft ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, fillon edhe debaton me ty duke prur dyshime, vëllezër. Tjetri e ban halal dëgjimin e muzikës. Kur e këshillon, edhe ai mundohet me cilë debaton, polemizon me ty duke cilë dyshime. Tjetri vepron me gjunahe tjera ashtu, edhe mundohet me i ambalazhu kështu ose me i mbështjell me atë petkun ambalazhen e dyshimeve. Pra vëllezër, njerëzit nuk janë mbas i kanë qenë përpara. Përpara njëri ka bë haram, e ka ditë se është duke i bë haram gjunah Allah subhanahu wa taala. Mirë, po pastaj është penduar dhe ka shpresuar se Allahu e fal. E ka ditë se është i shkujdesur. Dorsa sot njëri bën haram edhe tregohet me ndje madh Allahun. Siç thotë Allahu wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu izzatu bil ithm. Kur i thu kifri Allahun, ata e kap mendje madhësia. E kap mendje madhësia Allahun për shkak të atij gjunahi që është duke bë. Kjo është rreziku. Kjo është rreziku kur ti bën haram edhe mundohesh me e mbrojt haramin që je duke e bë. Kështu vëllazër është në çështjen e gibetit. Ka njerëz që bën gibet vëllazër. Allahu na ruaj sikur do vëllazër tash që e kanë tepruar në aspektin e kritikës, edhe mendon se kjo është prej fes. Allahu na ruaj. Edhe është duke e mbrojt ai fen Allah subhanahu wa taala. Edhe mendon se është duke u afruar me këtë te Allahu subhanahu wa taala. Ai nuk e din se është i mashtruar. Edhe me këta është duke bën një përgatitje shumë të keqe për këtë botë, edhe përgatitje më të keqe për botën tjetër kur del para Allahut subhanahu wa taala. Nuk ka hajër në gibet, vëllazër. Nuk ka hajër në gibet. Gibeti është nënçmim, është poshtrim për njeriu, ulje e pozitës së tij. Gibeti bën që ty më të urrejt besimtarët e tjerë. Allahu hedh urrejtje në zemrat e tyre ndaj te. E po ashtu ai çfarë është më keqe, vëllazër, që kur del para Allahut subhanahu wa taala, kimë dal me një përgatitje shumë të keqe, dhe siç e dim, ahireti, vëllezër, nuk është i tillë që në to mundën e më shpëtu njerëzit cilët janë të falimentum për i punëve të mira Allahu na ruaj. Vëllezër, siç thash atje në fillim dersit, kur e hapa këtë ders, vëllezër, na duhet me marrë mësim për këtyre këshillave që po i dëgjojmë. Unë s'pari, e po ashtu pasaj edhe ju. Të kemi frikë Allahun subhanahu wa taala, t'i ruajmë gjuhët tona. Mos më kanë, vëllezër, qëllimi jon që hajde po shkojnë në ders, edhe vetëm të arrinë atë shpërblimin e dersën ose bereqetin e dersit jo. Me ka një me pas një synim ende, do më halama të lartë, vëllazër. Si shta, me kanë prej atyre që ti e dëgjon këto fjalë dhe pason ato që është më e mira. Edhe këto mezhlise, këto derse, vëllazër, se ti me i konsideru si piknisje që me ndryshu vetën, vëllazër. Prej ta shetutje, e bën jetë që ma nuk i me e ba gibet kërkon. Ki më rujt nga përgojim. Ki me rujt gjuhën tane, ki me pastru gjuhën tane. Se vëllëzër, sikur ti që është nuk i qeft që tjertë me folë për ty i mrapa shpinës, po ashtu edhe ti do të me pas të parasysh, vëllëzër. Mos folë pra për vëllëzërit e tu musliman, atë që ata nuk dëshirojnë që dhe thot për vetën e ty. Mos folë për vëllëzërit e tu musliman, atë që ti nuk e dëshirojnë për vetën tane. Shta ua vëllëzër në hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thanë që sillu me njerëzit ashtu si ki dëshirë që ata mos sillë me ty. Mirë, dikush mundet me thane, qysh pra me e këshilu? Qysh me e këshilu? Është shumë letë, vëllazër. E shet dikon që është i shkujdesur në raport me Allahun subhanahu wa taala, në raport me fenë, shkon edhe e këshillon, vëllazër. Fol me ton katër sy. Më shefta se këshillon. Qoftë shtëpia e tij, qoftë përmes telefonit. Kështu vepron vëllazër njeriu i cili është këshillues. Kështu vepron njeriu i cili e don vllahën e vet musliman. Që ja donë të mirën, e donë hajrin, e donë që hajrin mu përhap në shoqërinë islame. Ndërsa përhapja e të metave, përhapja e gabimeve, përhapja e gjunaheve, vëllazër, që ndoshta ato nuk janë gjunahe hiç, mirë, po ai i paramendon si tilla, atër kjo është vëllazër që, si që qunë Allah mu përhap të këshijat në shoqërinë islame. Allah thot, inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu,
lahum adhabun alimun fi dunya wal akhir. Vërtet që ata cilët dëshirojnë që të përhapen punë të kësia të pamoralshme në shoqërinë islame, në shoqërinë e besimtarve, për ta do të ketë dënim të dhëmshëm këtë botë edhe në botën tjetër. Shumë prej brezave të parë vëllezërit islamit kur kanë fol për këtë ajet, kanë thënë që ky ajet e përfshin edhe kur ti flet për gjunahet e njerëzve nëpër mezhlise, edhe i përhap ato. Don përfshin kjo kërcënimi Allahu subhanahu wa taala. Pse vëllezër, sepse kjo bën që njerëzit pastaj mos më ndikojnë shumë prej haramëve. Se ti përhap filani ka bërë kështu, filani ka bërë kështu, filani ka bërë kështu. Atëra ata thonë përderisa ku kanë përhap të këshiat shoshrin islame, qa ka të keqe edhe na me e ba një gjunaha dy, qysh po e bëj kanë ata tjertë. Edhe humbë ajo urrejtja, gjelozia që ti du të me pas karshi harameve, gjallave cilët Allahu subhanahu wa ta'ala i ka ba haram, edhe kështu shpirtrat mësohen pastaj vëzër me haram, edhe kështu gradualisht pastaj përhapen në shoshrin islame. Andaj vëzër du të me pas kujdes se si po i trajton gabimet e muslimanëve, duhet me i trajtu edhe me i shëru me metodën më të afërt, më të mirë. Kështu vepron pra vëllezër njëri i cili adon të mirën tjerëve, i cili dëshiron që e mira me arrit të këtjerë, që mu shpeshtu të mirat në shoqërin e muslimanve. Pse vëllezër, se shikone, kështu do të me vepru sepse ndryshe nuk ka dobi, a ndryshon në realiteti i gjunahut nëse ti e përgojon tjetrin, ja përhap metat, ati tjetrit, tjetrit, a ka më ndryshu diçka në shoqëri islame? Pa dyshim që jo. A ka më ndalë ato dhe më thanë të këshia që a ishtu kejba? Jo. Kur gjithë s'ka më ndryshu realiteti? Qka ku më ndohë, vetëm kanë më mbush zemrat e njerëzve me urrejtje ndaj ati personi. E si shtarë vëzë është me tepër, është me erandë, gibetë është kur bëhat për njerëzit e dijes, Allahun, kur folë kundër dijetarve, kundër hoxhallarve, kur njerëzve që janë njofër, njoftën me dije edhe me thirrje drejt Allahu subhanahu wa taala, njerëz se të tjerë ja marrin fjalën, edhe i pasojnë, edhe i ndjekin, edhe i marrin si shembull. Qoftë më thon dijes që e kanë, përvojës që e kanë, mendjes e tyre kështu me radhë. Ibn Abbas vëllazër radhiyallahu anhu ma ka thon udhkur akhaka idha gaba anka bima tuhibu an yadhkuraka bi. Kur vllai jot thot nuk është prezant, thot përmende me gjanat që ki qef që ai ty me të përmend kur ti nuk je prezant. Wa da' minhu ma tuhibbu an yad'a minka. Edhe lëre ato gjëra që mos i përmend, më thonë që ato gjëra që ti dëshiron që e dhajt mos më të përmend ty. Pra vëzë shqiptojnë djetarë duhet me ditë se nëse ti ki gjuh, edhe njërës të kanë gjuh. Nëse ti flet dje dhe që tjerët kanë me folë kundër te. Nëse ti ki sy edhe tjerët ti shojnë të metat e tua, se gjithë kemi të metat. Nëse shpinë, thonë e ki nga gjami, nga qelqi, mos i gjuhi tjert me gur. Ruje do të gjuhën nga të metat e njerëzve, nga cënimi nderit e tyre. Sepse edhe ata kanë gjuhë, edhe ata pastaj, Allahu do më dhënë mundet me ndëshku që me fillu me folë kundër te. Shkonë dhe zë që fanxari madhështore ka ndollë, mesin e dy sahabive të ndërum, spikatën, të shquar, Saad ibn Abi Waqqas radiallahu anhu dhe Khalid ibn al-Walid radiallahu anhu. Ka pas diçka një mosmarrveshje me zvete, janë ngrind me zvete. Sa ata kanë qenë njerëz. Ata shikoni ka ardhur një person i tretë. Ka ardhur tek Saidi radhiyallahu an, edhe u mundu me shfrytzu këtë rast me fol kundër Khalidit, se e ka ditë se këta kanë mos pajtime me zvete diçka, janë ngrind me zvete. Shikoni se e ka eduku Saidi radhiyallahu an, ka thënë me nalu. Më një herë ka qortu, nalu ka thënë. Inna ma bainana lam yablugh dinana, sepse që kjo që e kemi na me zvete, nuk ka arrit në fenë tonë, nuk ka të bëj me fenë tonë. Jemi ka për qashtë të dunja Allah këtë. Shkone dhe, do nuk ka arrit që është e deri këtu që më thanë, mi aleju unë e vetës teme me folë kunder vlau të musliman, ose ty me të toleru që ti me folë kunder Khalidit, radi Allah ma. I ben sërini vlezër, rahimahullah që ka qenë për i djetarëve të abinve, ka thanë, inë e këtharën nasi khataja, e këtharën dhikrën li khataja nësë. Njerëzit me gabimet më të shumë të janë ata që i përmendin, merren më shumë ti me gabimet e tjerë. Andaj vëllazër, njeri pra duhet me ruajt gjuhën e vet, edhe me ruajt gjymtyrët e veta nga çdo gjë që i shëmton ato. Po ashtu për brezave të parë muslimanëve vëllazër, për cilët më ka thënë që kanë thënë, njani prej tyre maghtabtu ahadan mundhu alimtu anna al-ghibata tadurru bi ahliha.
kur thot pe që e ka marrë vesh se gibeti e dëmton vetëm atë që bën gibet, e jo tjerë të të marrë nuk e kumba gibet kërkon. Ose tjetër thot pe që e ka marrë vesh se gibeti është haram, kur ma nuk e kumba gibet kërkon. Imam Bukhariu rahimullah ka thon inni la arju an la yuhasabani Allahu azza wa jalla ala anni ghtabtu ahad. Thot shpresoj se sheden Bukhariu do të thon ka qenë i till dietar që i ka klasifikuar do thot ata transmetuese hadithit se cili është i dobët, cili është i sakt, cili i mirë fjala, cili jo, ku ka qenë domosdoshme. Për mu me dan shesh se cilat hadithe janë sakta, cilat pasakta. Edhe ka qenë prej obligimeve të asaj kohe. Po megjithatë shikon e thot un shpresoj thot se ditën e kiametit do të Allahu nuk më marrë në logari se e kam bë gibet dikon për muslimanëve. A jemi vëllezër na kështu? Na duhet vëllezër seriozisht po them duhet me i rishiku, me i kontrollu veprimet tona, gjendjen tonë, fjalët tona që i flasim. Nuk po them me fillu prej atë prej ton jetës. Këtë jetë, mi po shikon vëllezërsh për javës të kaluame, dielën e kaluame kur e patëm dersën, e deri sot këtë dielë ku jemi tash. Munale edhe me shiku se çfarë kemi fol me llogaritë vetëm për një javë. O shumë shtirë lezër me thanë që nuk e kemi përgujua e s'kon. Andaj, për deri sa është ashtë të dije se Allahu Subhanu wa Ta'ala ka me të manë logari, lezër. Ki me dhanë logari për ato fjallë që i ke thanë. Se dhe djetari madhë islam e rëbija min Khuthejm, rahimahullah, që ka qenë për brezave të partë islam, muslimanë ka thanë, i kanë thanë ati, ela të edhë kurun nas, pse nuk pe i përmen njerëzit, nuk po folë kunder njerëzit, ka thonë, unë thot, hala nuk jam i knashën me vetën të me punët e mija, që pastaj mi anis me fillu me folë për tjertë. Thot, inë në nasë e khafu Allahet ala fi dhulubin nasë, wa aminu ala dhulubin. Thot, njerëz, si kur po e kanë frikën Allahot lidhur me gjunahet e tjerve, kurse nuk po e kanë frikën Allahot lidhur me gjunahet e tyre. Do thot, ta njerëz thot, jënë angazhu me gjunahet e ampmetat e tjerve, edhe e kanë harru vetën, i kanë harru gjunahet e tyre, kurse unë thot, jam i angazhu me gjunahat e mija. Vëzër, gibeti, ka damet ma, gibeti dije se të shkatron. Gibeti të shkatron, vëzër, qysh shkatron, të shkatron punë të mira. Personi i cili, vëzër, bën gibet, është sikur një person i cili e ka ngrit një katapult, e dinë që është katapultit, mëna i që gjunë gurë, edhe aty i ka qitë punë të tina të mira, edhe po i gjunë, pia u gjunë njerëzve, djathë, tas, majtas, para, mrapa. Pja u dhuron hedije njerëzve punët e ti të mira. Hedije, punët e tua të mira që i ke bëhapë e apë njerëzve. Do të po i shkatron punët e tua të mira, edhe pse ke bëhë shumë pak. Në atë vëzër do të me shiku vetën, bon, sa pak punojmë për ahiretin tonë, edhe ato pak që i kemë, Allahu alem cilat në u kanë pranu, cilat i kemi sinqerisht për hirtë Allahu subhanu talë. E me gjithë këta, na prapë shkojmë i bajnë gibet njerëzit, edhe i shkatrojmë punë tonë atë mira. Sa ki namaz natës si e falë për hirtë Allahu subhanu ta. Sa her ka e gjeru na file, mbrenda mujin, mbrenda vitit. Sa e ke kap në dorë librin Allahut, Kuranin ke lezu Kuran. Sa ke jep sadak. Sa i ke ndihmu tjerve. Punët e tona vëzër jenë shumë të pakta, jenë të vogla. Me gjithat, na ja udhajna hedije dhura tjerve. Duke i bagi betë ata. A ishka është ma e mirë vëzër që? Ma e mirë se kjo është që kur don me bagi betë, dikon angazhohu me tasbih, me dhikr. Kështu ka qenë gjendja brezave të partë muslimanëve, po edhe dietarëve bashkëkor. Kur dikush në përmezhlisë e tyne ka dashur me bagi bet dikon i ka thënë subbih, udhkurillah, thuj subhanallah, thuj la ilaha illallah, lej këto gjana mos u merr me gibet. Po sepse gibeti është haram, gjunah i madh. Është haram sipas unanimitetit krejt muslimanëve. Shkollëzër Amr ibn Utba e ka pa një shërptor ti duke nejt me një njeri tjetër edhe aj njeri u tjetër ka fillu me e ba gibet tjetër kon në prezencë ti shërptori ti edhe kjo e ka qërtu i ka thonë mjerë për ty ka thonë pastroje dëgjimin ton mos e dëgjo gibetin ashtu si që ke pastru gjuhën tane nga gibet ka thonë fe innel mustemi a shërikun lilqail sepse edhe aj cili e dëgjon gibetin është pjesmars në gjuna pra pa tjetër vëzër duhet me reagu pa tjetër duhet me këshilu, a tjetër mësë me bagi betë, për ndryshë mu që prej ati me gjlisi prej asaj ndaje. Pasaj i tha, wa inna ma nadhara ila shërri ma fi u i aj, thot sepse kjo cili po e bën gibet tjetërin, thot e ka shikuat anën e ati vladë vetë musliman matë keqen që aj kanë anën e ti, thot fa efrëgahu fi u i aj, e ka marë ato matë keqen edhe ta ka gjutu, ta ka mush anën tane me to.
Thodhi ka thonë, qysh po toleron që ai me e ba gibet vllahën ton musliman prezencë tonë, kjo është prej veprave të shëmtuame. Pra zë si shtanë, pra gibeti bahat me fjalë, bahat me isharet, me shenja, bahat me imitime. Bahat dukur ti e të përqesh edhe talësh me vllahën ton musliman në një cilësi në fizikë e ti apo në karakterin e ti. Këtë kjo është gibet. Apo si që përmendëm ngjarjen e Ajshës, talësh me trupin e njerit, me priardhin e njerit, me moralin e njerit, me fen e ti, me dunjan e ti, me robat e ti, me shpin e ti, me veturin e ti, gjitha këto e më dheze për gibetit. Filani është i shkurt, filani është i gjatë, filani i zi, filani i bardh, filani e smer, kështu më randë. Gjitha këto vlezër janë gibet kur ti e ki për qëllim që me e nënçmu tjetrin. Kuptohet, nëse e ki për qëllim që me tregu se për kënd bahet fjalë, kjo nuk është gibet. Për shkak nuk e di thu filani i cili është i gjatë, për shkak kjo nuk është gibet. Mirë, po qëllimi është kur ti e bën që me nënçmu vllahën tonë musliman. Apo ka njerë, sikur tash kjo është e përhapur edhe në popullin ton, fatkeqësisht, domethënë tallet edhe përqesh krejt kabilen e tij, anën e tij për nga shtaj. Edhe kjo është vëzë për gibetit. Allahu thot inna akramakum indallahi atqakum. Më i miri për jush, më me vlerë për jush te Allahu është ai i cili friksohet më shumë te ati. Nuk ka, kjo është dallimi mes njerëzve. Nuk është dallimi prej ardhja vëzë, nuk është dallimi ngjyra, nuk është dallimi pasuria, bukuria. Allahu e shikon zemrën e njerit, edhe punët e njerit. Andaj vëzë njeri i menqun nuk duhet me i talë, me i përqesh njerëzit me gjana tila të ulta që nuk kanë bajt në fare me dhe ata nuk kanë pas zgjedhjen ato hëq. Po ashtu edhe kur e përqesh moralin e tjetrit, karakterin e ti, filani i ashpër, filani i vrasht, filani kopras, filani kështu. Apo, si shtash ta që e kanë tepru në aspektin e kritikave, filani i bidaxhi, filani i devijum, filani kështu. Filani i shkatrum, Allahu na ruaj. Filani po flen shumë, filani han shumë, filani dembel, këto vëllezër janë gibet. Këto janë gibet. Nëse ki si stam këshill, shkon e këshillon vllahën tan musliman në katër sy. E jo do të thot me fol mbrapa shpinës tina, Allahu na ruaj. Se si stam vëllezër gibeti nuk e ndryshon kurrë realitetin, mirë po vetëm i shton këshillat në shoqërinë muslimane dhe nanën tjetër je duke i adhuruar veprat e tua të mira hedhje. I kanë thënë Hasan al-Basri vëllezër rahimahullah, filani të ka bë gibet. Çfarë ka vepruar? E ka marrë një pjatë me hurë, me kështu të njoma, të mira, të shishme, edhe u shkuja ka qu hedije. Kur thanë ai pse, ka thanë se ti mi ke dhuru disa prej sevapeve tua, edhe në po du me shpërblytash. Po du me shpërblyt, do thotë që ti mi ke jep sevapet pa mundu në hiq. Kështu dhe zrenë kanë kuptu pra. Edhe një njeri u arte Wahb ibn Munabbi, rahimahullah, edhe u munu me nëzit, do thotë grindje mes ti edhe një muslimani të tëri, ka thanë filanit ka sha, filanit ka ofendu. I ka thënë, e me vëgjë dhe shejtanu beridhe në gajrit. A nuk gjeti shejtani postjer tjetër përveç teje? Po pse po bartë fjallë dhe më dhanë cilë anëzisin u rejtje edhe armisimes musliman? Po shtë vëzër për gibetit është kur ti e ngon gibetin, si shtam, edhe nuk reagon. Po shtu për gibetit është kur ti bon gibet, vëzër, apo e dëgjon gibetin nga aspekti se quditësh. A i të regon filani ka po shtu ti thu, subhanallah, që kështu. Kjo është për gibetit dhe zërë. Apo për gibetit dhe zërë disa njerës që mundohen kënse me e masku, me mask, kështu me roba të halalit, është kur thët filani, Allahu e ullzoft, ka bëhë kështu, kështu, ashtu. Sigur ti, du më thanë, nuk po donë me bëhë gibet, mirë po, qka po të regon, po të dhimë se të kisha i gjendja ti në cilën është, edhe po të shiron që Allahu me ullzoft, kjo dhe zërë është për gibetit. Apo tjetri, kur thët se, une këto fjalë që ja thëmë tash për bëj gibet, ja thëmë e atina nërësy. Edhe kjo është vëzër gibet. Kjo është ignorancë, Allahu na ruaj. Pse po e bën pra gibet? Për deri sa këto fjalë po don mi ja thanë arsy shko thuja, domethën mos i përhap mesin e njerëzve. Pra zë muslimani pra duhet me pas gjuhën vëzër të pastër, duhet me pas gjuhën e dlir, mos me enjollos gjuhën me gjunahe të tilla, me cilat e dëmton nderin e vëzërve vet musliman. Pastaj Allahu vëzër po përmbyll ajetin, po thot inna Allaha tawwabun rahim. Vërtet Allahu është që e pranon shumë pendimin edhe fal shumë. Pra vëllazër, Allahu e fal atë personi i cili pendohet nga gibeti, mirë po, prapse vëllazër duhet me pas kujdes se
mbetet ajo e drejta e njerëzve, e drejta e vëllezërve tu musliman. Gjunahat që ti i bën mes teje dhe mes Allahut, ato ti fshin namazi, ti fshin sadaka, ti fshin abdesi, ti fshin agjerimi, xhumaja deri në xhuman tjetër, Ramazani deri në Ramazanin tjetër. Si dhe gjana tjetër që kanë ardhur tjera në hadithe që tregojnë se fshihen gjunahat. Mirë po, drejtat e njerëzve vëllezër, kjo është çështje tjetër. Padrejësia që ja ke bë tjetrit, kjo është tjetër nivel. Këto nuk i fshin vëllezër vetëm istigfari, siç kanë thënë disa dietar. Sa vëllezër disa dietar kanë thënë kur ti e bën tjetrin gibet, nuk mjafton vetëm me thënë astaghfirullah, duhet patjetër me shkumi alip halalin. Por derisa thonë nuk rrjedh për kësaj ndonjë dëm, dëm i madh. Nëse kjo thonë pastaj nxit, domethënë, e din që ai reagon keq dhe mundet nxjendja më bëh hala më e keqe, atëherë mjafton me vetëm me bë istighfar, sepse thonë feja islame ka ardhur mi bashku muslimanët, mi bashku zemrat e tyre, edhe jo me i përqa, edhe në anën tjetër lutesh për to. Në ato mezhlise ku ti e ke përmend me keq, atëherë e përmend aty me fjalë të mira, me fjalë të mira. Pra dhe si shtam pra, me të kemi kujdes dhe zë nga gibeti, sepse me këta ti po i shkatrojsh e punët e tua të mira, edhe po i adhurojsh e punët e tua të mira tjere, shkone, ti e urejnë dikona, po ndodhë që e urejnë dikona dhe bën gibet, a ke dëmtu dikona, diçka ata, kur gjuhis. Qa i ke ba, ves ja ke dhanë se vapet atina. Njerit shkone që e urejnë, pi a jep se vapet. Ku ka, dhe thot, diçka me mendje letësi ma të madhe se kjo. Abdullah ibn Mubarak ka thonë sikur ta përgojoja dikon, thot do ta përgojoja babën edhe nanën tim. Thot se ata janë njerëz më shumë ti që e meritojnë që unë mjau jap dhurat punët e mia të mira. Mirë, po thot nuk e bëj këtë. Pra çështja vëllazër nuk është vetëm me bë punë të mira, çështja është edhe me ditë me i rujt ato punë të mira. E gibetin që kanë një prej punëve që ti po ti prish ka punët e tua të mira. Edhe pi adhurojsh këto punë të mira tjetrit. Shkon ai duke flajt natën në shtatin e vet, ti pi adhuron punët e tua të mira. Allahu na rujt. Andaj vëllezër, njeri i mençur duhet me pas kujdes me shiku pasojat e kësaj, me undal dhe me ndu thell mënyrë që të ruhet nga këto veprime të ulta, edhe me ditë se me gibet e dëmton vetën tënde edhe jo edhe të tjerë. Edhe në fund e lusim Allahun subhanahu wa taala, vëllezër, na sjell dobi me atë që dëgjojmë, lusim Allahun subhanahu wa taala që këtë fjalë që ai tham të bëj argument për ne e jo kundër nesh, ditën kur e takojmë Allahun subhanahu wa taala, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين.